Pse po lodhesh për fist shqiptarve, si me la kryt e gomarve, në hatulla truve te kaptina nga i dras mangut gjithë e tina. Du me thanë kem zi urtijet, e kem gjithë nga i rrem marrijet. Po nuk ban kurrë hajr Shqipnia, nëse padija dhe krenia do shkojnë njët si trupi e hija. E pra s'ban kurrë hajr Shqipnia, po s'na u rritën jetim fëmija. Kishin hyp një rreze dielli ai Shën Pjetri dhe Shën Mhilli, e po flisnin për një hall t'vjetër, ai Shën Mhilli me atë Shën Pjetër, Se Shqipnia u rrudh e vogël, për shqiptarët sa i gogël, lene shejtën mos ta zgjasim, zbresim tokë Shqipninë ta masim. Morën shejt një lamsh nashit, nisën matjen n'Prevez t'Ashit, mirëpo lamshi u ka mej, sa ka mrrit shejtit n'Qafë Pejë, edhe nejse mos me u zgjatë, si me matë Shqipninë e ngratë. Peni m'nashit asht maru, vrik kalon dreqi mallku, i kanë pre kryt lëkurën i kanë rru, e me atë lesh kanë ba i derdh djadhi. Qysh se u matme me dredh djadhi, asi punë s'na shkon për s'marit. Se sa të nisim një punë të re, të parët që e prishim jemi ne. Troç dy fjalë gjithë kombit mbarë, sy ndër sy me ja thanë deshta, ma zor mlidhen dy shqiptarë, se sa mblidhet një thes pleshta.